Në atin shkëmb i zi, koha duket se ka ndaluar. Nuk është lloji i vendit ku turistët vijnë për bukurinë natyrore, është lloji i vendit ku njerëzit mbyllin dyert sapo perëndon dielli. Gjyshi im thoshte gjithmonë, pas akshamit, toka nuk na përket më neve, por atyre që u krijuan nga flaka pa tym. Unë quhem Arjan. Para 2 verash, u ktheva në fshatin e babait tim për të shitur shtëpinë e vjetër të gjyshit. Por fshati kishte një rregull që unë, si djalë qyteti, e injorova, kur mos hidh ujë të nxehtë për tokë natën pa thënë bismillah. Ishte nata e 3. Jashtë frynte një erë që ngjante me vajtim njeriu. Pasi zjeva ca ujë për të pastruar dyshemen e vjetër, pa menduar, e hodha ujin e mbetur jashtë dritares, direkt mbi rënjet e një fiku të vjetër. Në atë sekond, era ndaloi. Heshtja ishte aq e rëndë sa më dhimbnin veshët. Pastaj dëgjova një britm. Nuk ishte britm njeriu, por një zë metalik, sikur dikush po gërvishte xhamin me thonjë prej hekuri. Të nesërmen, gjërat ndryshuan. Gjeta gjurmë këmbësh në tavan, jo të këmbëve njerëzore, por si thundra dhije, të zeza si katran. Kur u pash në pasqyrë, nuk pash veten time për një sekond, por një figurë të gjatë, pa fytyrë, me sy që shkëlqenin si thëngjilli ndezur. Xhabeqiri, plaku i fundit që kishte mbetur në fshat, më pa tek rria në balkon dhe mu afrua te gardi. E ke prishur shtëpinë e tyre, bir, më tha me zë të dridhur. Djalli nuk haron kur i djeg fëmijët. Ati që i hodhe ujin, nuk ishte hije, ishte mbreti i tyre në këtë zonë. Atë natë, rreth orës 3 të mëngjesit, dera e shtëpisë u hap ngadalë. Megjithse e kisha mbyllur me 3 loze, ajo u hap sikur të ishte prej letre. Një erë sufuri dhe mi të kalbur mbushi dhomën. Dëgjova hapa të rëndë në korridor. Tak, tak, tak. Nuk isha vetëm. Në këndin e dhomës, pash një figurë që ishte të paktën 2 metra e gjatë. Trupi i tij ishte i mbuluar me qime të zeza e të ashpra, por duart i kishte si të një njeriu, por me gishtat shumë të gjatë. Pse na lëndove? Zëri erdhi nga të gjitha anët e dhomës, jo nga goja e tij. Nuk e dita. Bërtita unë, duke u tkurrur në qoshe. Në atë moment, qenia u afrua. Fytyra e tij u ndriçua nga një rrufë jashtë. Nuk kishte hund, vetëm 2 vrima që nxirrnin tym, dhe syt ishin vertikal, si të maces, por të kuq si gjak. I tmerruar, vrapova drejt xhamisë së vjetër të fshatit, e vetmja ndërtesë që thuaj se ishte e mbrojtur. Ndjeja frymëmarrjen e tyre pas qafës sime. Jo 10 hije po më ndiqnin. Pemët dukeshin sikur zgjatnin degët për të më kapur. Arrita te pragu i xhamisë dhe fillova të bërtas lutjet që mi kishte mësuar gjyshja kur isha i vogël. Hijet ndaluan te porta. Ata nuk mund të hynin, por qëndruan aty, duke më parë me atë shikim që të ngrin gjakun. U largova nga fshati atë mëngjes dhe nuk u ktheva kurrë. E lash shtëpinë ashtu siç ishte, me të gjitha gjërat brenda. Por diçka mora me vete. Edhe sot, në mes të Tiranës, në katin e 10 të një pallati modern, ndonjëherë natën dëgjoj të njëjtën gërvishtje në xham. Ndonjëherë, kur fik dritat, shoh një hije më të zezë se nata që më vëzhgon nga këndi i dhomës. Ata nuk harrojnë. Dhe tani, sa herë që shoh ujë të nxehtë, dora më dridhet. Kujdes, nëse shkoni në fshatrat tona, respektoni heshtjen. Sepse aty ku ne shohim boshllëk, ata shohin shtëpinë e tyre.